Vraiment intéressant. Peygamber sallallahu alayhi wa sallam, donc au tout, mais parce qu'à bord du caravan, il s'y a compte pour crier le mec. Qui caravan, il s'y a compte pour crier le mec, il t'a compte pour vous, ni dé. Puis moi, je suis là, c'est qu'à bord, Peygamber sallallahu alayhi wa sallam, à tes nouvelles, qui est stop, caravan, il t'a compte, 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 il që e pas dite ju janë të orë pishombe, në filan vend, atë të ka bukë filan dhe e dhe e ka të zuhune, se të ashtë në shpe kanë dhëmë. Erë me më nëzje kanë pritën, më këti këtë jetë, që u thimit, kërë janë këti kërë të peke e më dhe përbohë, janë që njëta të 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 rrash, ka e pas të me vituna shumë, se ku ka gjitë modën e të ka prejtë dhe, atë s'kanë dhe përbohë. A thonë, a përshu ka bukë të një dhe po, që farë vendin filan vendin, po që që Allah është të këna një një zonë, sukur ku paskonë zani Muhammed. Ka të shkip i kujna, pi më shrik. Jo pi muslimatme, jo pi Allahit, po pi më shrik. Po kani të shkip, halau ma interesant se kjo. Qka e përmenit të dhët edhe librat e krishtet. Masi që usos miraci e u bo fretë kje, janë njësi muslimat me hisë për dora, pa para se mërdek me Amin sallallahu alaihi wa sallam, ju shkruj nge vetra, Kujnë e në shpike lefra, mretë një vetë mbaj. Përshka, se të një mretë po në musliman, pasë një keqë lefri lefra, që po musliman. Një ndër atër lefra, që e pa qurë në dvartë, për Amerës e Allah, për Amerës e në dvartë, për Abdekis, ashtë edhe një lefra, që e ka qurë mreti, kujna, Romakën, Herakën. Herakën ja konën, me sebi, që të shomën e sotit. Edhe shomën i sotit, e vëzëm është baza e krishterë. Ama mas një kur muslimat e kanë qëtiru këtë vend, janë tërhejë kanë orë Stambol. Po mas një kërë kanë orë Stambol, në kanë ikën, do kanë shkërë në Rokë, do kanë shkërë në Rusia që. Ama bashkë të kisha të matë mëlloja, janë Shqamë, edhe janë Jordanë. Pse se i kësa pikajt amë? Se shumë të rikë të që janë për Evropës, kisa. E për cëla krishterë janë Evropë, janë. E ku ashtë edhe pengamber jodë Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Për ato syje, nuk dhëtë me naon dhe e vërmanë me thonë, e me na t'lingjës, jo jo, këtë që t'lingjës. Ani pëse e tojnë dhe rëndim. Kipja dhe këtë ashtë ka lingja. Edhe kër i ka orë kjo të jetër të rakëmit, e ka morë njëri menë që më shumë. A, më shë pas ka quë, e pas ka quë që i shkëmi këtë vetit, pengamber. Dini thotë qasë që në Moskodën e Arabë të pari, bëjnë Muhammed të thonë. Dali, në kërën e zatetje, Ebu Sufjani. Tërë me avat, Ebu Sufjani, Allah se ka pas pranit islami. Me Ebu Sufjani, të rëndër trektar tjerë. Këtë të takë se mrejtë janë shkjur tjerë. Vinë të me gjithisin e heratë. Kur vinë me gjithisin e heratë, parën kërëtje shkaj para nështëm, thotë, a kini një ju për një njëri a që të ju shka për të vetit mrejtë, thotë, po a kina një. E po mirë, ku që ka pilgë mangat këtë njëri, qëtë e Kusufjone të punë, se edhe Kusufjone e konë kifisit për nga mirë, sallallahu alikësë. Të të dihë unë që të përpara. E unë që të përpara ma diplomatë, ku dojnë me ditë, a ku folë ki drejtë, a s'ku folë drejtë. Ato qërë t'i kush për masë. A e kemi bo, kur t'i kush rrenjë, edhe t'i kush jatë t'i rrenjë, qëta, qëta ban kitë? Ja ban një shërët dhe me një që rrenjë, ku dojnë. Ki herat t'i akon qa që i që ka doshtë me qitën e Kusufjani për para, ato qërë për masë, e që për të folë e kimë pikëshirë ato që shpibojnë forësat. A pibojnë forësat që ato menjë, ato a ka të për një menjë. Të të do këtu me të vetë të punë, a ma drejtën të të të. Masële, masë ato më slimane, Kusufjani për thotë, vëllohi, më së përpasohat mave, se burin nuk rrenjë, edhe më shrikë më vonë, rrenjë nuk rrenjë një. Të më së për për nga mejta në islam, ma më të orë bërë. E ka vetën qëfar fisi ashtë, a ishka ka dole që, ka thonë ashtë i fisi të matë mirë. Amin. Mësë ka posën, bërën në rëtë, jo se ka posën. Po të kush për fisi tina, mësë ka firë, këtë punë bërë përë, jo s'ka firë. Edhe shumë për këtë gata të kjo. Ska ditë po shka me rëjnë, ha? Ma në fundë, këtë pozitiv për dole, në shka për vetë, ka thonë e të Pa e përto që i kallë dhe ka vizitu këtë me zilaxoj në juj, a përto në e ka lidhë për rakin atje, i këtu i të ka shku në qile, e në përdojnë me ka dhusi,
Demek e me ombra ka dhe. Kur thot ki qështu, në prezencë Heraklit, a thonë patrimi ma i madh i mesh të aksojës në atë vash. Thot, ha, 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 që përshko edhe pak të shka, ka zonë. E nishtë me thacuë, se për dirë historinë, edhe më shrikët e kanë ditë, jo vesh muslimanë, edhe më shrikët e kanë ditë. I thot Heraklit, që ki patrimi, thot, vëllohi, e di shumë mirë kur a thonë që e ditë. Se une i ku pasë qecat e mesh të aksojës. Edhe se që të nga, krejt mirë unim shemësha. A ma qatë nga, kur ku thot që ki njeri i dina, të të kundasht me shku me mshelën filan dherën, ishte frish dherën. Shkova i thira u sladatë me ndreqën, nuk mujtë edhe me ndreqën, të ka frish defekt i madhë dherën të sabatë. Gjithë ka të ka sumzu një gjumë, njëse dherën qepë, edhe me vendzit ku mbresh në sabatë se shka ka ndohë. Kur shkova dhe në sabatë i ku pa të ratën e një kafshës, ashtë të kishmon kalli, pas të kishmon maganë, midisë. Edhe kishkue e kishpidhëm, bashkë shati, ku i kanë ditë dhe pengamer tjerë, hajvanat e tindë. Që ta shka pjaholi juve, kjo nuk kanë në për të librat e muslimane, në për të librat e muslimane në botë, po edhe të librat e krishterë. E një njeri, i cili do në punu me fakte historike, i mjaftojnë këto fakte për me kuptu një sen. Shka qaj sen? Se kjo ndodhi, dhe të të kanë ndodhë me kam, me urdin e Allah për që lërë. E Allah i mjaftojnë me tonë, kun, krej kun, buhë edhe buhë. Krej që do nga që ka pishofëmi. Të gjitha këto Allah për që lërë, i ka bo për 6 ditë, gjithë në 7 mon, i ka kry. Shka i shofëmi edhe shka nuk i shofëmi edhe shka kina me bo, halo! Pa jo që ka ma me nësi, i kejtë e këtë në punëve, ashtë mesajë, ashtë porosinja. Qa ashtë mesajë dhe porosinja? Allahu Dhul Gjelal deshti me thirë Muhammedu sallallahu aleyhi ve sellem me a bon fazë një punë direkt. Jam të punë që kanë shumë me rëndësi, nuk i thua heqë ko, pa një selam. Ose ja që një letër, ja, po duhu në vetë me të po, në katër sy, me po këtë mahabër. Edhe të mirë për i veshë që shumë mirë që kjo punë. E që shtu ka të ashtë Allahu Dhul Gjelal me thirë me Muhammedu sallallahu aleyhi ve sellem në katër sy me a obligu punën e namazë. Për ata sfije pra namazi nuk ka një hajgare, po namazi ashtë një farë vendiltar. Për këtë qështje po thonë për Amerës sallallahu aleyhi ve sellem, nditën kur dalin për para matinë sallallahu aleyhi ve sellem, për senin e pa, që ka mungon në pyqje, robi, dina, akuna e namazin. Qaj që ka me namazin kalon mirë, edhe me pun qera ka me kalon mirë, po qaj që ka me namazin qalon, edhe me pun qera ka me qalon. E qaj që një donë, me bëzue, me reqetin e istrasë dhe mirajë, qëka është? Namazin e falë. Qaj që e falë namazin, e ka kuptu e misionin e istrasë dhe mirajë. Ama qaj që ka namazin nuk e falë, duhet atina jo veç tina në vitë me boj istrasë dhe mirajë. Ditë për ditë me falë, ditë për ditë, ditë për ditë, terë sa ka kuptuë, se kjo punë është registru për mi 7-4 qia. E që atërën kër është registru kjo punë, duhet t'i farë dhe këtë veçatë mi a bo Musës Alehi Selam. Se 15 vakte i ka bon farë dhe Allahu Dhul Gjelal. Kur dhe arte Musa 7 ta Zotin, ma obligoj namazin. Sa vakte 15, dhe o dhe masë e liste ki t'ju me, s'kur 15. Dhe u këtite masë kërkoj falje. Erte Musa, sa që ka që, kërkoj të masë, sa që ka që, kërkoj të masë, dhe këtë e pisa o bon 5. Kërë banën 5 vakte, Musa a.s. ta shkohë një për dhe pa, ta për vjenë mamë. Zonë mamë, për vjenë mamë. E atëherë erdë një zonë. Prej qjevit, tha 5 kini me falë, po e kini se vakën e 5 vajtë. Për këta të një pra, se cilë namaz në cilë me e falë mi. Nja e falë për registrohet 10. 5 i falë për registrohet 5 vajtë, që ashtë të qështë e ka u pikua Allah në cilë. E pastaj shkojnë duke shumë fishu forca e tina. Supo shka nga ota unë, ka 14 karat, ka po 16, ka 20, ka 24, ka 27. Qaj shka e kojnë namazin gjami, 27 herë forcohet forca e tina. Po qaj shka e kojnë me zhlaqsa, 500 herë forcohet. Po qaj shka e kojnë gjami dhe pengamiret e listem, 1000 herë forcohet. Po qaj shka e kojnë në qabe, 100 herë. Kina mazë,